Mervan Bedullau e ka dhënë sinjalizimin. Një sfida në Recep Recepi. Metarë që janë në një vend. Arkimi, qojmë ato të shfrytëzohet. Skema e ushtruar. Shumë miru doli kjo vendësve. Bruti e pret Veliun. Arlind Veliu shumë i shpejt. Arkimi mirë, Bunjaku! 1-0 Malisheva. Minuta 14. Goli 4-ti. Fat Jon Bunjakut. Asistimi fenomenal i Arlind Veliut. Dalje mrekullueshme e Malishevës të kundërshtë. Mervan Bedullau dhe asistenti i tij kanë sinjalizuar pozicion jashtë loje duke anuluar këtë gol, që po rishikohet në dhomën e varit. Dhe po pritet konfirmimi nga dhoma e varit që vjen në këto momente. Mbi 7 minuta vonesë, por goli është anuluar. Futbollistët që ran nga ritmi i tyre. Zekolli intervenon, Veliu pastër e rrëmben topin. Arlind Veliu, pasim i mirë Bunjaku. Marli Prince, Bunjaku edhe një herë tjetër. 1-0, por offside. Goli i dytë i anuluar për Malishevën. Edhe një herë tjetër është. Shpresojmë që tani vendimi të mirët më shpejt, po. Definitivisht goli nuk vlen. Kur goditi rrjetën e jashtme, Alban Shabani rrëmben topin këtu. Shabani për Hysenin, e kalon Pierre Goditja e Hasan Hysenit. Intervenon Mustafa Abdullahu. Dhe ka dashur që të rrezikoj Jusufi, por kishte disa gabime. Pa lejuar në sulm, edhe kartoni vedhë madje për të. Më shumë se që duhet me gjas. Ja, këtu do të kuptojmë, kjo është momenti. Drejt zonës si duket. Pikërisht. I mirë arkimi, prekazi me kokë Munceja. Shënon Malisheva me Gjakën. Arrin që të realizoj Agon Gjaka në minutën e 64. Perfekt ekzekutimi kësaj ndërprerje. Shënon skuadra Pekim Jusufit, kjo është festa. Vazhdojnë këto duele e gabime me bollok aty. Bruti mund të plasoj të majtën, nuk e bën një gjë të tillë. Pasimi te Veliu, Veliu i vetëm. Vazhdon aksioni, goditja, jashtë Gjulani. Arkimi i Shabanit, i rrezikshëm, Abdullahu grushton. Nuk ka kaluar rreziku. Hyseni, topi drejt zonës, tre lojtarë në aty, goditja, 1-1. E pa besueshme se çka ndodh në Trenas. Para zonë Feronikeli 74. Në rastin e vetëm që e ka krijuar në pjesën e dytë, Armen Gashi shënon. Ja se çka mund të ndodhë në një ndeshje futbolli. Marley Prince, goditje i dërgimi, mbyll këtu. Mervan Bejtullau në fund, nuk ka fitues.